Qa jam ja? Se bëra makarona dhe i hesh? Jep ja Cezarit atë që i takon Cezarit. Jep ja Kingit atë që i takon Kingit. Je vajzë e mirë, po je lojtare e keqe. Ha? Je vajzë e mirë, po je lojtare e keqe. Jo, s'jam lojtare e keqe. Nuk ka lojtar të këqinj dhe lojtar të mirë, ka lojtar të dobët, lojtar të fortë. E po mirë. Mirë, mirë fola. Ha? Apo s'e dëgjova ça thash? E dëgjova ça thash? Po. A fola mirë apo? Po. Deri diku, ha? Ja ke nisur përmirësu. Bravo, bravo. Beautiful. From Kingi to Kingi. Ha qa janë këta qa janë? Ha, mashtruca që janë. Kush? Ha? Unë, unë jam mashtruce. Ju së atë gjë? Ha? Jo, unë për them, vetë vetës për them. Një këtë Unë jam mashtruse, s'ban me m'besu. Unë mashtroj 24/7. Ti mashtron vetëm të dhe nesër. Po tash më le me bën ironi pak, se mos ma merr ironin për seriozisht të burrë. Dakor.